Lewis. Ja, du bist drüber, Bamba. Hebe Ball! Sera to, sera gjo. Po, sera gjo, sera. Je vë sigur. Sera. Sera, sera. Hajde, hajde. Bën për dhe mëna. Ja,
Yeah, honest people here. Minus. Golotai, Golotke. Mir, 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 Mir. Louis. Yes.
Thank you.
Mitte! Mitte!
Shumë pali dhe delga. Dhe du me ta qënë a autin mirë, rrë për. Thank you.
Haydi to benim şöyle. Tamam. Hova. Mola, mola, mola. Se kamerën ka ngat, kamerën ka ngat. Super, super nice. Come here, come here. Spielen, komm!
Loj. Po bomo se sel të falet. Ok, po në regull, hajtë. Po mirë, Po jëtë gotë, me! Grazie.
më ndava më. Ja shkojmë edhe tani mos e dakrym mos e merr. Yeah.
Estoy a taxa de mar, para se do Joel. Mas ainda me dá o duo até me chuta muito. Para ver se eu chuto. Ah, volta! Cá, cá, o que está a morrer dele, cá. O espete, a gente não me mora da pipa, me mora da dora da na merda. Thank you.
Si fa prima che si chiude la linea. Ndrem. Miftar. Hadi hadi. Hadi gidelim. Hey, infale hadi. Falendosh nuk ndem të thonë. Hadi sus sus. Era pa frak po të thotë. Bravo. Ti shikun sa i. Po frak të thotë. Kontroll, kontroll, ti tash. Thank you.
Ha, seni söyle, seni. شپتیم آمین زن استقاد Serios,
Se la mia c'è un stress un po' crescito. Andate con te. Molti catastrofi, assistenti. Catastrofi. Potrei d'abuso, lascio vedere un po' il chiodo.
Ciao,
Shë të shpëtimi e mërë për mëri, mësë shë. Thank you.
Barcelona. Në emën kryesisë klubit futbollistik Vitia, i falenderoj
FC Dardani nga Vazelli, që në kanë respektu, në kanë bënë derë, sot, që kanë qenë prezent dhe ure mishësore që kemi lujtë, gjithashtu edhe antarë të kryesis, gjithë, të FC Vazelli, i falimderojmë shumë për zemërsisht në emën kryesis klubit futbolistik Vitija. E falenderojmë dhe kretorin që ka marrë pjesë që është prezent sot këtu. Vesh një të fjallë, na në emën kryesis klubit futbolit Vitija e kemi votë arsyeshme që disa persona të FC Dardanijës që kanë qenë gjithmonë prezent, gjithmonë në kam përkra, në kam bështetë, që janë tonës tonë, që i kemi njohë pak ma herët, kërkoj ndjesë për juve që për e parë sa që pëshimi, mi bon shenë respekti, na kemi votë arsyeshme që mi jam shpërdoka një letër falenderim. Gjithashtu edhe një falenderim, një veçantë që kanë për komplet FC Dardanijën, sigurisht atë jenë zyrit e juve, do të vendosni, edhe do të ju bjenë nërmend që ekziston klubi futbolistik Vitija nga Kosova. Para se me bësh përndorin e pyre mirë njove, e kësha lukë të plëtonë e komunës për një fjallë rast. Urma këtë. Faleminderit të le, më lërni t'ju përshëndes pa dallimet gjithve edhe kryesinë edhe lojtorët e FC Dardanijës nga Bazelli, që të kom posë rast edhe në Bazel mi po, një organizim të mrekullueshëm, një ekip shumë budur, edhe me një kryesi të mirë, shumë të organizume, edhe me djeguesh e talentum, futbollist shkëlqyshëm, që në kohër keqë se të skumujt mi po me klubin Vitinjës në ndeshën që këni lujt, me gjitha tonë të gjyva që këni posë një spektakl në ndeshët shkëllqyshme, për ndaj më lërnit përshëndes edhe klubin futbolistik Vitinja që ndërën qytetin të në bashkë me kërësia, një kërësia që kanë njërës të këmështë të venizume, po edhe krerë të federatës e regionale, po thamë, këta që janë këto bashkë me edhe më lezogin edhe referët që referujnë liga të në edhe ligën e porë, edhe ligën e superligën, edhe ligët e tjera, që krenujme me ta se vërtet një organizim që kanë bojtë gjodë në Kosovë, edhe veçantinë në regjion të Namarovës, nuk unë letë me mbojtë. Edhe trenirën gjithashtu e regjën, se vetëm këto më duke nuk e përshëndeta nga pjesa që dashtë, kështu që unë sekretorë komunë jemi ndërru në vërtet që se Dardanija është sëtë mesin e Vitijazve, në qytetin tuën, mesin e sportezve, mesin e klubit Vitinjës, që në njerë po thamë një krenume që kemi një klub ka shmirë të organizu, që vërtet po në krenën me rezultatët, e pa të në rezultatë mirë për të ndandin për titull për Kosovën, këtë jo fatë kështë e mundi me rezultatë të një dhe ne jemi krenu gjithë. E kemi edhe Vllaznin në Pozhëronë një klub që edhe jemi më tënë së boshka e bojnë pas që në portë kreju tabelës në ligën e portë, dhe vërtet kjo është një arritë, ne mendojmë shumë shpesh se Vitinja dhe tjetë edhe pjesë e Superligës. Një binjakëzim apo një vlozne me FC Dardanijën e Bazelit neve nga duhet shumë. Por shkak se nga lidhën shumë aspekte. Nga lidhën edhe misia e ka hershme, shoqënia, nga lidhën edhe në hoti që kemi që përshëndesim që nga këtu. Unë edhe kam edhe dojë personalisht, por mbi gjithë ajo është një organizator, një sportist, një adhërues i sportit, një përkras i futbollit edhe jashtë. Edhe këtu ka përkrohë vërtet futbollin Vitijas në gjitha aspektet. Ajo është një aktivist që ne krenduemi me tonë që kemi vërtet nga mesi juën. Përnda ju e qeni falëndërimet e tonë, në votë kështu në veçanti, dhe ju thamë se që nga sëtë një mishë tonë, Vitinja është edhe juvja, mund të vinit gjithere, misësht, jo vetëm për ndeshe misure, për ne mund të edhe për organizime tjera që mund të i bujnë të ardhën, pëse ju edhe me mështetën institucionale. Ju garantoj që do t'ju vizitojmë edhe ne, bashkaresht, edhe një institucionale, edhe një sportive, por dhe ta keni përkrojnë që nga këtu edhe nga unë e komunës Vitinjas, për asyje se përkrojnë të shbuët e është e vogël, është e ndryshme. Ne do t'gjaj mundësi, do t'gjaj kapacitet bashkëpunimit dhe format ndryshme. Për ndryshe, mu mërë mje që jeni nga treve të ndryshme të Kosovës, edhe kjo është një pasori. Pra ndaj e kime një vetën shumë mirë, në këtë kushtë e modeste, në këtë dorë modeste, me gjitha tonë, me mi pritë, me zamër, thjeshtë kime pritë, ju bëftë mirë dorë ka, edhe ju falendrej që në këne ndëru me orde me ju. Suksese në talë, në më shumë. Atëherë,
edhe pa unë kërkua më sfitë për dorka, të nëmën e djatë temë edhe është kryetori klubit Mundi Pitia, dhe tjerë të antorët e kryesis, edhe atje unë qenë antorët e kryesis klubit. Atëherë, nëmën të kryesis klubit, të futbolit Pitia, e ndonë falenderim për zotëri Enver Hajdari. Falenderim për Emrosh Salion. Falenderim prej kryesisë klubit të futbollit Litia për FC Dardaninë e Baselit. Vazhdo zotit një jetë kujtim i gjatë kë. Mirë njohen e shpërndan kryetari komunës, Andrisa Bërraliti. Tash prej juve dikush e dhe... Enveri. Kusha maj mollë e se që nështë nga Enveri të atëherë. Shodhën a e ku vizet ma freke dhe na vimë bazen atje në një qështë. Shëndet,